Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi në pjesën e dytë të emisionit Pa Filtra dhe siç u paralajmëruam, do të flasim me aktivistin e mirënjohur Sazan Guri dhe kandidaturën e tij në qytetin e tij të lindjes dhe qytetin shumë të rëndësishëm nga pikpamja, po themi, kombëtare, qytetin e Beratit. Kam kënaqësinë t'ju bëj me dije që në studio është vetë Zoti Guri. Zoti Guri, faleminderit që erdhët në studion time. Mirëshëngjeta. Kënaqësi. Zoti Guri, unë ju kam intervistuar kryesisht si aktivist, si qytetari përgjeshëm, i përpjekur, siç pëlqen të thoni ju. Ju kam parë në të gjitha betejat qytetare për mbrojtjen e mosrritjes çmimit naftës, për veljerën në Durrës, për sitet të caktuara historike të gjithë historisë së shqiptarëve dhe sigurisht në momente të caktuara dhe në betejë politike. Ti nuk je politikan i partijak klasik, ti je një politikan i qytetarisë. Dhe unë dua të di, pse Zoti Guri tashmë nëpërmjet primareve që organizon opozita është futur në garën për kryetar bashkie në qytetin e Beratit? Unë jam djalë që jam lindur dhe rritur në Berat, jo vetëm sepse njeriu i përket babait që e ngjiz, i përket nenës që e lind, i përket lagjës. I përket historisë së tij ku ka kaluar dhe jetuar. Qytetit që edukon. Pra, nëse kam një edukacion, edhe një tip dhe një karakter e kam për shkak të atij qyteti. Thot Viktor Hugo. Pastaj i përket dhe adheut që e burnon. Edhe nëse kam një burnicë caktuar, e kam për shkak të adheut të qenit shqiptar. Padyshim ti merresh me historinë kombëtare, merresh me gjuhën, merresh me gjurmët e lëndat të historisë. Je një qytetar i përpjekur në shumë dimensione. Dhe çfarë bëra që duke qenë se kam krijuar një eksperiencë 44 vjeçare në shkencë, në menaxhimin e drejtimin e shumë projekteve me karakter lokal, Shqipëria, regional, deri në karakterin ballkani, po edhe qeveritare, po edhe të Institutit Naftës, edhe kërkime nafte, po edhe kërkime historie, po edhe kërkime dhe shkencë mjedisore. Dhe kjo eksperiencë më ka dhënë këtë mundësi ose këtë qasje që ta vetë menaxhoj veten ose ta ofroj veten, më saktë ta vetë ofroj veten për të drejtuar një qytet apo një zonë caktuar që është bashkia e Beratit. Mm-hmm. Besoj që Berati është një qytet nga më të vjetrit në botë bashkë me Shkodrën. Padyshim, një në rang global. Me Shkodrën e kanë futur në mbrojtje të UNESCO-s. Për të Beratit dhe Gjirokastrën. Ne kemi një shprehje Beratit që Berati ia la Gjirokastrës vendin e parë për të futur në UNESCO, se ai kishte sigurt vetë. Si qua Gege, bëjmë krasimet, ja la gjuhës toske që të bëhesh me drejtshkrim, sepse qua Gege nuk umbet dot kurt, sepse është gjuha e parë e njerëzimit. Edhe nëse tentojnë disa shqiptarë të umbasin gjuhën Gege, është vetë natyra e saj, si prodhimtare e gjuhëve të botës, por është prodhimtare më është prodhimtare e gjuhëve të botës, qua Gege, dhe nuk umbet kur. Kështu është Berati. Mirë po, aty ka një met që thonë shpesherë Berati që edhe njerëz caktuar Berati 2400 vjeçar. Se kush e futi në shpreh, ndërkohë që unë kam vërtetuar që Berati është 2410 dhe kam 10 vjet që jetem fort, 2410 para kësaj 2400. Berati, Shkodra, Lezhë, Durrësi, pra janë Athina, që para Krishtit? Janë, po pa tjetër më para Krishtit, po me i të bje 2410, e thonë këta, se duan të thonë para kolonëve greke, që s'ka patur kur kolon grek as në Apollonia, as në Durrës, as në Beratin. Referenca është para Krishtit dhe pas Krishtit. Para Krishtit do të thotë 400, 2400 do të thotë 410 Berati. Është e vërtetë, sepse është 2400 para kësaj 2400 pra. Sepse pra është më i lashtë thoni ju se sa. Pra, sepse ka qenë qyteti i bardh në Beratinus, ka qenë i bardh qyteti. Pastaj u bë Pulluropulos në greqisht kur erdhën Helenët si kulturë, pastaj u bë Bjelograd kur erdhën Slavët, edhe ngeli shkurtimisht Berat, por ka qenë një qytet i bardh, sepse atëherë ishin emërtimet i bardh, Guri Bardh, Gurizi, pastaj u bë Ujzi, Uj Bardh, prandaj quhet Drini është Uj Bardh, që kemi ne Drini Bardh, Drini Zi, ose Çorovoda e gjeti Ujzi, pastaj u bë Çorovod, Çerna e Voda bie fjala. Pra, mua këto fakte të mbledhura për këtë qytet që ka pafund, pa taban historit, pa taban, e ka shumë të thellë tabanin, si një liqen i thellë, Berati, e ta Shkoda, Lezhë, e tje, po jemi ke Berati. Ka plantacione pafund të ullinve, të qershive, të fiqve, që të thot e i, kur porositi racion me qershije të Beratit në Angli, atjere e ke me kokra i thajo,
edhe ullin i keme kokra në paunta, nuk i keme pjat me racion. Pra, do të temë që këtë plantacion i qeshive të gjitomit, apo i figjve të beratit, apo i ullime të beratit, janë që po të dishti me në gjosh për një urë, të lidhesh malinatin apo një fshat për që t'i bjeri më shpejt që qeshia të vije freskët, apo fikut vije freskët, për një orë 200 euro rrin të palitura dhe rrin me mira ton kalben dhe për disa fabrikat vogla aty e ke fshati që ai ta në kuptimin ta kompostoj, ta drejtoj, ta menaxhoj, ta sjellë shpejt në qytet te fabrika e tjera etj. Pra, ashtu duken, po ti siguron punësimin për këta me banim në fshat, ti siguron lidhjen me qytetin, siguron lidhjen me ndërkombëtarët, siguron shumë vlera që janë sa industriale, sa bujqësore, po un kam bërë një studim për blektorin dhe medisin. Pra, do të thënë, një keni historinë për ta mbështetur ato që ti jetë një instrument turistik. Turizmi historik, edhe në ekonomi, cilat janë prioritetet? Prioritetet janë këto tre plantacione të mëdha. Bujqësi, falni, tiku, plantacionet e qeshis, plantacionet e ullive. Këto tre plantacionet të mëdha janë që sjellin jo vetëm të ardha, po sjellin lidhje toksore të individit, sepse projekti i mos është popullimit. Pra, ky është projekt me vete. Si ti mund t'i ndalosh ta bësh tërheqësin qytetarin apo atë me banim në fshat, ta bësh që mos ta braktisë, po të ketë lidhje me vatanin. Si? Po që nga mbrojtja e 10 heceve që aty janë me paraporte. Pra, unë s'jam kundër hecit, s'jam kundër energjisun. Por ama që ti doruash raportin e ujit për bujqësi, për blektori dhe pasaj për energji, po pse mos arruash që të kënaqen tre apalet? Po kush është kjo që një person që merë ujin e lumit 100% vetë rrin Belgjik vetë, sepse ujin vetëm sa e ndërton ai 2 vjet para, pastaj uji punon vetë. Edhe ai rrin Belgjik rros dëgjos edhe ti të bësh mua 181 banor të Tozhanit, 181 familje të Tozhanit, 181 familje për 5 vjet. 181 familje pra sot me prona dhe të rrin pa pikën e ujit. Po jodi. Ja, apo sigurist. Ata në Kalas janë 281 familje në Kalas Sarandës, po është një shembull që peshku u valvitesh prej një dite derisa sa vdiq, derisa peshku gjalla, fauna, kafshat, ku e mori drejtimin e lumit dhe qoj drejtetit, e mori drejtetit dhe tu u tha nga 20 km nga ati Tazati deri në, sepse është njëjta skembra. Kjo ndodh edhe në Mat, edhe në Dibër, edhe në Flim, edhe në Urak, edhe në Kaçinar, po edhe në Berat, kështu do ndodhi me ato lumen që qofshin ata në Skapa. Pra, një inxhinier që 44 vjet eksperiencë konsulence, projektuese, gjeologjie, mjedisi, turizm. Inxhinier gjeolog profesion. Po, çfarë do bëni ju për Beratin si gjeolog? Po, inxhinier gjeolog është një nga profesionet më të rëndësishme për ekonominë, më të rëndësishme, sepse gjeologjia është shkenca që me 0% fakte ose me 2-3% fakte apo me 10% fakte e pasuron 20% dhe interpreton dhe mbush atë 80% boshllëk. Edhe është aftësia e gjeologjisë që më bën të shoh edhe aftësinë edhe apo drejtimet e historisë. Çfarë do bëni në Berat me gjithë eksperiencën akademike në konceptin e inxhinierit gjeolog? Atëherë ne në Berat kemi vendburimet e naftës që nuk janë pakti, që janë vendburimi i Shpiragut, Palikështi, është Molishti, pra këto tre vendburime që unë i mendoj që janë, jo unë i mendoj, po gjithë instituti jonë që unë bëja pjesë i mendojnë veç e veç, po ashtu dhe Dumreja veç e veç, dhe objektet që këta zbulojnë dhe strukturat që këta zbulojnë, unë kam qenë në kontrolën e lartë shtetit, ku bunim, ne quanim atë auditim AKBN-n, po që AKBN-ja me ante AKBN-s në kontrolonim dhe Bankersin, ose Shellin, ose kompanit e naftë. Dhe ato gjenin, mashtronin. Bëjmë bilance fiktive. Bilance fiktive, bilance pa fund, dhe paguajnë më pak taksa, që aji do t'japin veç taksave. Edhe shërbime më pak për qytetarin. Falenderoj. Pra, ishte të merë pa fund, por kontratat të qëndisura, mallkuar e inxhinieri i parë, bashkë me atë kryeministër të parë, që bu të kontratat në 2004, mallkuar që... Ju do ndroni kontratat me këto partnerë. Nuk ndroni kontratat ti. Po do t'i detyroj ata, do t'i detyroj kamionete ndërkombëtare, financiare apo juridike që ai t'i japi taksë më tepër, t'i japi edhe bonuse më tepër. Sepse ka rregulla se si e mund t'i japi një pasuri kontare. Eksakt. Bonus juat shkollë, bonus juat biblioteka shkollës, bonus juat rruga, bonus juat një zonë mbrojtur që ai e mbron më shumë. Ambulanca shëndetësore. Ambulanca shëndetësore, bonus juat shërbimet utilitare të
tati qytetin që ai e ka fragmentuar, e ka qarë në mes qytetin. Po të asaj ndote që ai bënd, bonus që uët që ai mos të bin ndote, e ka deturim ndërkombëtar. Po ai gjenë këtu regula me këta që janë në për ministira, gjenë regula se si mos paguaj taksa në plot, se si të ndosi dhe mos paguaj, sepse është pay pollution, që kam jef konsulenta. Po. Paid. Paguar, pay po? Pollution do tot, jo po me të, dhe paguar, pay pollution e din gjitha ambientalistat. Po pay me të, të paguash për ton. Pro, edhe ka një të, pay pro... it, është të paguash për ton, për ndotje. Ndërkohë që rregulli i përgjithshëm me disë paguon për ndotje, futja kot, e merr se merr, atë e merr kryeministri bashkë me një ministër dhe kaq. Nëse një kryetar bashkie i zgjedhur, që është bardh me një ministër të zgjedhur, ka detyra të mëdha përballë qytetarëve të vetit. Po duke qenë një njerëz i zakonshëm, qoftë ai pa eksperiencë 20 vjet, 30 vjet, 40 vjet, pa lera e që mund të ketë eksperiencë, por ka më 90 vjet, sepse do paraqesësh atë që të tjerë duhet të bënin që mos vitin, sepse problemi është nuk është problemi vetëm që të dish, por problemi është që mos kesh dorë. Dhe unë deri sot kam treguar vetë që s'kam vënë kur dorë mbi një lek publik. Nuk ka pasur. Nuk kam vënë dorë kur mbi një student që t'i jap shenjë, t'i japi si tjerë pedagog, t'i japi 100 lekë, 100 euro apo një lek për të marrë provimin. Eksakt. Kur, edhe fjalë parë që them studentëve, jo pak, po 20, 30,000 studentë, apo 2,000 në vit që kam studenta, po i kisha ata që pra kam. Pra dorisni të ardhurat e bashkisë. Do të ardhurat e bashkisë. Por shërbime më shumë qytetarëve duke rregulluar marrëdhënien me investitorët. Po, se i di pra, i di. Çfarë ti bëj që di më, kam fajun, kur i thash ti detoreshje të një enti të caktuar të madh në institucione sot. E kam dijen më, e kam dijen pse gjunata lënë sërtar. Ta ja pa lek më thash. Çka jam vetë, bile më përdor, bile tarisë, më shfryzo. Taris më shfryzon barbarishin. Inshallah, më shfryzo zotin barbarishin thash. Sepse jam i gatshëm të t'jap ndihmë, se kur duke dhënë ju vendimin, ja kam dhënë popullit tim të ndihmë. Këtë kam thënë dhe zotin ministër Klosi para 6 vjetë kur erdhi ministër, ditën e parë që ti je kundërshtar. Jo edhe. Jam këndvështrues, jam sugjerues, thjesht të sugjeroj. Jo më thon sugjeroj, sugjerare, sy me gjer. Ju e fusni gjithmonë ke semantika e gjuhës shqipe. Po, se semantika, sy me i gjerë, pra. Edhe me temi që sugjestione, sugjerare, vjen nga latinishtja, nga i taj, po përkthejë në latinishti. Pra, shësa kuptim ka fjalla edhe këndvështrimi jonë. Ti jap, një sy, që se ke kajt, të dëbëjta ke shkajt, një sy më djerë, një këndvështrimi më djerë. Kjo është menaxhosh më mirë. Të menaxhosh më mirë, kjo është i gjithë. Po, nga pikpamja turistike, ju referuat bujqësit, lektorisë, në Berat, ju referuat edhe në tokës të pasur të Beratit, të cilat ne si qytetar jo inxhinier gjeolog, i kemi në vëmendje, po jo sa që kemi turizmin e Beratit, i cili është një qytet i lasht, i bukur, dhe që ka tërhequr gjithmonë vëmendjen e turistëve, kryesisht atyre europian, por jo vetëm. Çfarë të bëni ju për turizmin e Beratit? Shiko, Berati ka dy lloj turizmi, ka turizmin e qytetit, që nuk e kanë Korça tek tuk edhe në një tjetër që mund të ketë turizëm qytetar, që Berati ofron me lagjet e tij të pashëmbullta, Mangalem, ku un kam shtëpinë atje dhe patjetër. E keni shtëpinë atje akoma? Shtëpinë zoti e solli që vllai që është në Amerikë më dorëzoi shtëpinë e babait. Edhe un kam shtëpinë time, pasaportizimin tim e kam atje ku e kisha në majt Mangalemit. Pra ke shtëpi, nuk ka nevojë të shkosh bësh xhiro, do jesh në shtëpinë tënde. Ne kemi qytetarët Beratas, shtëpi, pasaportizim, dëshirë, pasion, vullnet dhe pa epshmërit. Sepse erdhën këto ditë profesor Triqiu, sepse ata e kanë menduar. Edhe i kujtova himnin e flamurit. Himni i flamurit. Ju po thoni që ju kanë kërkuar të hiqeni? Po patjetër, patjetër, po. Do të hiqeni? Do. Po çfarë thumë valla? I kujtova himnin e flamurit. Kur frigohet është fikacake e joje tashun. Vetëm himnin më mban gjallë tashun. Le ta fitoj ti atë tash. Nuk ka rëndësi për mua fare tash. Sepse un kam një diplomë, kam një studio, jam në pension, punoj akoma, sa të kem do punoj në format të tjera, çana cieka, po un vetë për të shërbyer si një qytetar i parë për shkak të eksperiencës që kam, për shkak të lidhjeve që kam me Evropën, lidhje të pafundme, të panumërta që mund t'i bëj që këta qytetar evropian që janë brajtë cefal me një kafë të gjerë që e duan Shqipërinë për shkak të kafës, për shkak të gjakut që kanë origjinë këtu në Berat, se tham që Berati nuk është 2410, por është 2400 para 2400-s, pra, Berati, Shkodra, Lezhë, Durrës, kanë dhe qytete po drurdarisht. Këtë e njoh shumë mirë nga gjeologjia, nga shkëmbejnë, nga parahistoria. E njoh, janë qytete parahistorike. Çka ke me që dim që janë parahistorike? Pse duhet na me zor duhet na thuar që sepse to mori qytet 10,000 vjeçar. Kush ka kërkuar të ja edhe një herë, qytet 10,000 vjeçar, Vlusha, Kryegjata,
që është bazamenti Apollonis, Vlusha është bazamenti Tomorit, Konispoli, Zara janë bazamentet e Butrintit, e do donës në Epir, pa janë qytete më të vjetra në botë, janë qytete 10.000 vjeçare, që kanë civilizim që njeriu doli nga shpellat dhe jetoi pikërisht në shtëpitë para që i tha banesës shpaj, shpell, Spe. Pra, kjo është Vlusha. Shpia dhe shpella janë afër. Lindi Tomori për shkak se përmbytja e madhe, ti thua Tomori aty në erdhi këy nga në vitin 1600, dakord, shumë mirë bën Bektashit që ruajtën pelikinazhin e Tomori, por Tomori ka lidhur me përmbytjen e madhe. Edhe këto do kthehen të gjitha në artefakte, që kam dhe librin për Tomorin, një libër të bërë, e nga libri i vetëm në botë që kam bërë, edhe sepse për Tomorin ka 2-3 faqe, 5 faqe, Dimitri Gononi, bje pjala. Do shumoni turistët që do vizitojnë në sepse do vinë Tomorin, jo për therjen që bëhet 20-25 gusht, sepse Tomorin është festuar dhe në 15 gusht, Shën Maria, po është festuar dhe një gusht, kur erdhën feja kristiane, një gusht dhe në 15 gusht, po është festuar në pelerinazhe, 90.000 vjet edhe këtej, për shkak se ata që shpëtuan për mbytje së madhe dhe që u ngjitën lart, pandaj është mal ikim, që thon mallkim. Ata që ikën malit, ata shpëtuan di. Dhe mal edhe mallkimi ton linguistët e botës vjen nga fjala shqipe në mal ikim. Edhe këta shpëtuan edhe morën atë që quhet duke shkuar në mal. Në mal. Pra, dhe festohet, pra nuk festohet nga 1600 edhe këtej, apo nga 1300 me fen bektashiane të lindur, po festohet 10.000 vjet përpara kur baskët bashk, kur dakët, kur ilirët, kur epirët, vini gjithë në Tomordi. Ku thesalët, ku thrakët, ku maqedonësi, vini gjithë në Tomordi. Akoma atje e sheshi që ata mblidhët dhe flisin njëtë një gjuhë. Pasaj ishi priftrin seljot, ose suljotët, që dinit prashikoni fatin e popëve, apo të princave, apo të mbretërve. Pra, gjitha këto do rinjallën, që duke si legenda... Pra, do bëjnë më vizibile për turistin e huaj. Duke si legenda, unë e kam bërë të gjemë, për sa mora libën kodë, unë e kam bërë më. Legenda nuk është abstrakte, legenda është do me thënë një. Debile, a i thotë që këta të mdhenjë të egyptologë, sumerologë, legenda është e vërtetë. Si po, ndryrje i një teori caktuar, po. Mirë në rregull, legjenda sepse gjyshi nuk ka tendencë të gënjej nipin ku tregonte legjendën, atë që legjend. Mitologjia është e vërtet, më the fjalë, logo, dije, mitologji, dije, pra atë që më tha gjyshi i tha nipi. Ajo është fare e vërtet, sepse gjyshi nuk ka interes të gënjej nipin. Ndërsa kur e shkruajte në shërbim të Alikarnasit, shërbim të perandorisë Elene, apo tit livin shërbim perandorisë romake, gënjejnë gjithë ditën. Drejt. Gjithë bilet në ca të gjerë. Legenda, po, si pasush, është më e sakë se sa historie e shkruar. E shumë e sakë. Nuk e hedhë poshtë si teori. Po, shumë e sakë. Si ka mund të jetë ka që sakë legenda, të të përkoj ka shumë e skencën, tonë këta zicine, këta avardi e tjere tjere, dhe ti të kesh ka shumë faktet vërteta për të kaluarën, dhe ti të quash hipoteza, dhe quan tes, këta që ke shkua të gjoja, e ke të shku të i me referent. Po ke gjenjur më dhe këta nuk revizionojnë kur që ka thënë tjeti 200 vjet apo 2000 vjet për para. Nësa që është thënë para historisë, ato janë të vërteta, dhe këta nuk i zërë më ngoj, do t'i njallin të të. Se vetëm të mori ka 101 legenda. I ka bërë profesor Qiri Mukli, 101 legenda. Vetëm Mali Tomori. Vetëm Tomori që ne, ndoko që gjitha istikamet e botës, ka 1, 2, 3, 4 legenda. Edhe Rozava, 2-3 legenda ka. Zoti Guri, 101 legenda. Pra, ka që i pasur Berati, ju keni menduar ta menagjoni ndryshe, për shëmull, unë kam takuar italian të cilët thonë që ky qytet duhet mbyllë me murë, dhe kush ta vizitojnë të japi një kuatë, të paguaj. E kam thënë, e kam menduar këtë. Po, unë e kam thënë. Na i trego. E kam thënë me data mori dhe formën e shakas. Po, jo, na i trego seriozisht. Po, në kombinat do vijet një port, ku do vijet në disa iniciale, dy njërës, do jetë 2 cent, 1 cent. Bën një studim fatibiliteti, një cent, ka më shumë ndoshta. Jo, pa, ju më jo, 1 cent, 1 cent, 1 cent për ta dinë që ku po jynë, kaqë. Një cent. Ta vlerësojnë si duhet. Po, ta vlerësojnë. Nuk ka rëndësi. Pastaj ai do shikoj muzeun etnokulturor që do jetë këtë ndryshe, do shikoj Kalan apo Nufrin apo shtëpitë e Beratit që do të jenë shumë një pjesë e mirë. Unë për shembull do ta kthej në muze të etnokulturor të Gjon Muzaks. Shtëpinë tënde. Shtëpinë do ta kthej një pjesë mirë saj, mund të la vetëm një dhomë, dy dhoma si butina, pjesën tjetër do ta kthej në etnokulturor Muzakaj, Gjon Muzakaj, që do të thotë gjithë Epiri apo pjesa e jugut Toskristi, pse jo edhe me lidhur me kulturën apo etnokulturën greke. Po aman do ta filloj që nga Gurt e Sokakut, e kam menduar që do ta bëj me këta që janë princat arbnor, mbretit ilir, do t'i vë, do t'i punoj në avash avash, e do ngrej një, si punë e saj do nxisë
Jo se do bëj vetë, po se po. Po do nxjist shtëpit që janë mangalem, që nga shtëpia me të tëndën, daja im, e ka më të mirë daja, e ka 6-7 doma daja im që është në lagje mangalem prap, po është tezja në Goricë që do të nxjist që ta kthejnë në muzeja etnokulturore. Pa kjo është nxitje, sepse e ardhura, edhe qofse është më pak, po çfarë si ka, e ke sjell turistin që mund të vi për turizëm deti në te papa në Biefjala në Durrës, po mund të shkojnë në Berat për turizëm kulturor, po mund të mbyllet dhe mund të përfundohet në turizëm muzeal, në turizëm historik. Pra vjen kurthohet për det ujë, pastaj shkon tu trap lecturist, do të thotë që ti ta kurtosh, dhe ai nuk e di vetë sa lek mund ta xhojë të u futur në për etnokultur tek Onufri, në Mangalem ke muzakait, ke gjyqja ose ke një shtëpi tjetër, te shtëpia që kemi ne fqin, te çemrit që kemi aty. Berati është një muze gjigant. Muze gjigant. Patjetër. Po pra, do mund të shfrytëzohet pse jo në koncept administrues racional për të sjellë të ardhurën në shërbim qytetar. Për mirëmbajtje. Atë si mund ta administroj, kush mund ta administrojë Osumi veç një inxhinier? Inxhinier me grupin, sepse një i ditur, qoftë kryetar bashkie apo ditë të tracit të ditur, pra se këtu është problemi, pra që një i paditur, nuk është puna që ngeli ai i paditur dhe është ai i paditur kryetar apo kryeministër apo kryetar bashkie, qoftë ai. Problemi është ai thret paditurit, sepse i del padituria nëse ai ka të titurit të përreth. Ndërsa një i ditur, një inxhinier si punëjon, do ditë thasë inxhinierat, do thasë gjëve Ngjeqarin, Pavlo Shkarpën, që janë pa fund inxhinierat që mund të bëjnë gjithë mirë për Beratin. Edhe Ngjeqari është Beratës, më Beratës më përgjë. Do regulloj lumen, a i ka projekte pa fund për të sistemuar Osumin. Ju do e thrisin pra, atë në rase. Pa tjetër, më, pa tjetër. Edhe po doj dhe pozicion në kryetari, po doj pozicion konsulenti, po ato projekte, e o pas një nga këto pozicione, po doj që të bërë për Beratin duke bërë projekte dhe veta aplikim apo deri në zbatim. Pa tjetër, më dhe. Një projekt që i duhet qytetit, pse jo, në konkurim edhe zgjidhet gjithmonë më i miri. Por Amandi është shumë e rëndësishme koncepti që ti, si thash djalit, pa ankohesh për norvegjezët. Ore, po ta mendon zhvilluar edhe, jo thaj. Më të trash nuk janë thaj. Po kush e si zhvillon edhe? Po drejtori thaj, politikani thaj, kryeministri, kryebashkiaku tha, janë mjeshtra thaj. Si shkon mendja kur ta bën dorë në lekun publik të qytetarit. Edhe këtë e bën Norvegjin, Suedin, Finlandën, Zvicrën, këtë e bën ndryshimin midis atyre që ti vetëm pushtet për diell, po unë vetëm ku zoti Guri, ku jemi nga pikpamja burrë, është sakt patjetër. Vetëm kaq mos vjedhësh. Por detanisim aty ku nis gjithçka, ke politika. Ju keni tashmë deklaruar, keni depozituar dokumentat dhe ku jemi? Çfarë procedure ka mbetur pa u zhvilluar për të konceptuar gjithë ato gjërat bukura që ju that për Beratin? Dhe gjithë ata qytetarët e Beratit që na dëgjojnë, unë personalisht i besoj, çfarë do bëni që të shkonin në garë, të jeni ju kandidati i opozitës? Ne jemi tre persona, është doktori Zia Ismaili, doktor shumë i mirë, thonë, unë nuk e njoh, po s'ka rëndësi fare. Ne do jemi shumë i sorrë me njëri tjetrin, edhe zonja, një zonjë e re, të më fali që s'jam më për moment mend emri. Zonja e re, rreth 23 vjeç, edhe Beratës, të tre Beratës edhe ajo, të tre ne të treje, unë jam lindur i të Berat, e thash, dhe nga Mangalemi, dhe babai bile ka lindur në Berat, nena është fug, ose qindol, nena, edhe ajo Beratse, me prona në lushje, po Beratse nena. Pro. Dhe babai është në Skapari, po një naje, Berati Skapari është një naje, po edhe babai me aktivitet gjithkohon në Berat, nga viti 35 edhe 1935, dhe do konkurojmë të tre. Dhe pasaj antarësia, qoftë dhe simpatizantët e opozitës së djathë, do vinë dhe ata do votojnë. Dhe si tjetë ajo, qoftë se popli Beratit kërkon një siguri inxhinierike, një zhvillim industrial, ekonomik, turistik, ja ku e ka. Qoftë se do një popull që ka nevojë për shëndetësi, ka dhe tjetër, nuk themi gjë, për mjeku. Doktori më të marrë është edhe si nën kryetar, nuk është. Po tjetër, e kam thënë atë pra. Po e thash pra edhe para një javë. Unë e dje se ishte një djalë tjetër, tha ju e utroqja ataj, po u bëra kryetar, tha se ky është rregulli. Do të marr nën kryetar. Nësa po bëu kryetar, unë do të jem konsulent i tij, ndihmës, sepse nuk më amendja që vetëm nën kryetar, nuk do të. Po do jem konsulent është njësoj, do punoj sikur jam nën kryetar. Kur mbaron procedura e? Mbaron me sa di në 4 dhjetor, mbaron procedura. Me 4 dhjetor dhe vendoset dhjetor, në parti apo jo? Vendoset në parti që unë dal një kandidat ose tjetri del një kandidat. Kjo është PD-ja apo dhe PL-ja? Pra dhe Partia e Lirisë është në, sepse koalicionin tashmë e kanë deklaruar. E kanë deklaruar, nuk jam i sigurt për dije. Po unë i kam thënë edhe zotit Meta, i kam ofruar që unë do të kandidoj prekosh, për tuaj një vit, i kam ofruar, do bëj fushat model, në qofse, do bëj fushat model, do më
jo siç bëjnë shumë veta që kërkojnë lekë bizneseve për t'i dhënë ditësh. Nuk i marr, ja vetëm që sot. Asnjë lekë asnjë biznes mos guxoj të afrohet. Që të më japi lekë në mënyrë që unë ku di gjej lekët që të jap. Do t'ja marr, do t'ja marr qytetarëve. Se kështu ndodh pra ajo. Menaxhim është ajo, ti duhet futesh lekë edhe ti konvertosh në shërbim. Po ti po flet për garë, nuk po flet për garë. Po. Un gara bëhet. Pra do ta bësh vetëm të ndershëm. Gara bëhet me 3 litra naftë. Edhe nuk ka nevojë që ti të bësh tavolina ti qerase, më mësoi një kur bëra garë 60 vjet përpara në partinë agrare, ku qerase e thaj vini në qerasin e thaj, "Oh, dashme, qatere, este shumë herë më mirë pa ofruar në tavolinë qerase të ty, este shumë herë më mirë." Më mësoi, atë ditë e para e bëra me qerase, mbushesh tavolina me pije si dikush tjetër nga Anglia mi pogonde, edhe ai më mësoi, më tha, "Vini nga qerasin dhe ikni dhe, ah, shuaj dashun dakor." Edhe këtë do bëj prap. Pra, maksimumi një karburant të caktuar që do harxhohet dhe asgjë tjetër. Sepse do lëvizësh zonë zonë, do takosh njerëzin, ndryshe normal. Dhe asgjë tjetër. Asnjë gjë tjetër, asnjë marrje, dhe asnjë si thua se pra nuk do pranosh të blesh votën, vetëm do bindesh të marrësh votën. Vetëm do bind që të marr votën. Si duan ti? Duan inxhinierë, tham pra, për të marr bonuse, taksa më të mira ndaj kompanive që shfrytëzojnë asetet e panumërta që ka Berati, qoftë plantacione, që tham 3, qoftë naftë, se një qytet që të ofroi edhe mbi tokë, edhe nën tokë ti, zosh e gjendë. Edhe mbi tokë edhe priti, qaftoj të dy ati, mbi dhe nëndi. Pasaj mjafton historia, turizmi, mi vjeqartë. Se tu arë që i qytet nga 1600, si stonë për shumë qytete, ajde dete. Tjeri, 1800 e ktej, vrioni i parën tjeri, 1850, ajde dete. Po të ashtë më tuar që qytet tjerë, 2410 vërtetuara që janë të thëna keq, se janë dhe 2400 të tjera, po të ashtë një tomor që është 10.000 vjetë. Edhe që i ka rezistuar, të rëgon që ka vlerë në vetë, sepse ka rezistuar dhe Gjirokastër, por është qytet Guri. Kurse ndërtesat në qytetin e Beratit janë Druri apo ka boj? Janë Druri dhe Guri bashkë. Unë e kam shpinë Druri dhe Guri bashkë. Edhe ajo butina kështu dhe që butina Guri. Do quhet po pra, është gurë. Edhe mbiemri jot ka të bëjë me gurin. Ka të bëjë me gurin. Po mbiemra nuk është i rastishëm. Mbiemra më të vjetër në Shqipëri, po ti vesh re guri, guraj, janë mbiemrat më të vjetër. Kodra, mali, janë mbiemra tipik pellazgësh. Të kanë lindur mbiemra, kanë lindur si një koncept logjik, nuk kanë qenë abstrakt patjetër. Emër vendi, edhe pra s'të që ti merresh. Mund të ke qenë përpunuese shqiptarët, një për vazhdusit e kulturës pellazgë të përpunimit gurit. Po ti vesh re në Greqi, gjithë propunimi apo menaxhimi i fabrikave apo i prodhimit të gurëve janë shqiptar. Nuk është asnjë. Do të guri pyetja e fundit. Nuk do të rriqeni deri në fund apo un kam një dy raste që më kanë thënë që gjërat punojnë për një tjetër, edhe i kujtova himnin e flamurit. Mos gjuha tash më thuash dy herë tash, sepse himni i flamurit të mëson tash ai që frigohet nga lufta triqet, ai është traktor. Pra nuk do të rriqeni dhe do vendos antarësia dhe simpatizantët e opozitës. Këtë gjë që vendos antarësia, po unë vendja, po të mashtrojnë me Floridin, kështu, na, dhe më thonë, triqua, gjallë nuk do të kurdi. Sepse e quaj trati ndaj idealit, ndaj parimeve, ndaj qytetarve, se qytetarët e morën vesh, të mos ta kisha ekspozuar si kandidim, sigurisht. Po mundet edhe dakord, atë për atër të një shpjegimi të fort, argumentit të fort, mundet të rritë, po që jam ekspozuar. Unë të sugjeroj mos të rrije, presoj që instrumentat e partisë, më thënë, po e sugjeroj për ata që do të votojnë. Unë sugjeroj si gazetar, si qytetar, njëri që të kam intervistuar gjithë këto vite, që të votojnë ty. Sigurisht, është vota që do vendosë. Të falenderoj që ishe në studio dhe të uroj shumë suksese në garën për Beratit. Në të mirë të historisë Beratit dhe të ekonomisë Beratit. Faleminderit të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni pa filtra për sot. Bashkë do të shihemi ditën e mërkurë në orën 17 me dy të ftuar të tjerë. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.